Ky është apartamenti ku gjetën një arsen alarmës në avërsi të shkëmbit të Kavajës në Durrës. Përmbarimi dhe policia kishën shkuar për të sekuestruar këtë apartament për shkak të një kredie të pashlyer, por brenda tij u gjetën një snajper automatik, pistoleta dhe silenciator. Kjo është foto ku dallohet Kalashnikovi dhe snajperi në brendësi të një dollapi. Pronari i këtij apartamenti, Xhevai Lushkja, 56 vjeç, është pallë në kërkim nga policia, por ai prej kohësh ndodhet jashtë shtetit. Burimet e Report TV thanë se ky apartament dyshohet se mund të jetë përdorur nga një grup kriminal në Durrës dhe pronari mund të mos ketë patur djeni. Armët që u gjetën në brendësi të apartamentit po i nënshtrohen kontrolleve, pasi dyshohet se mund të jenë përdorur në disa ngjarje të pasbardhura në Durrës dhe Fushkruj, si vrasjet apo atentatet. Fakti që brenda apartamentit janë gjetur fenelina dhe veshje të policisë, siç dallohet edhe në këtë foto, tregon se mund të kemi të bëjmë me një grup kriminal. Gjithsesi, policia Durrësi tregohet e rezervuar dhe thosë se do të priten të dhënat që do t'i jap laboratori shkencor për gjurmët e gishtave që mund të jenë tek armët. Apartamenti që ndodhi te shkëmbi Kavajës ishte vendosur në një zonë të qetë, çka shton dyshime se armët mund të jenë të disa personave me rrezikshmëri të lartë. Në momentin kur përmbarimi dhe policia kanë hapur derën, në brendësi të apartamentit nuk ishte asnjë njerëz. Ndërkohë, me urdhër të prokurorisë, Xhevai Lushkjas, 56 vjeç, janë sekuestruar edhe dy apartamente të tjerë në të njëjtin pallat, në katën e 6.